Romeo bën deklaratën e papritur, Bora është shtatzan. Në puntatën e parë të programit, më lërë të flasë, ka që një puntatë mbushur plot surpriza. E ftuar ka qenë Bora Zemani, e cila dha intervistën në saj të parë rreth jetës personale që pas ribashkimit me Donald Veshaj. Gjatë një loje me dënime ku në dorë duhet të mbani një armë, Romeo shpreh: "Kujdes se Bora është shtatzan." Deklarata e tij ishte vetëm shaka, por sigurisht u prit me shumë bujë në studio. Kujtojmë se gjatë mbrëmjes Bora dhe Donaldi treguan për herë të parë se si u ribashkuan. Donaldi zbuloi se ka qenë ai që i ka dërguar mesazhet e para dhe për të përpjekur për të pajtuar me Bora Zemanin.